edhe në që rast, vish në pushtet. Edhe në, spaj unë falë, se të ndëpreva, edhe në rastet do jetë për shumë një kandidat jashtë strukturave të partijës demokratike, pra shanset janë të ulta? Edhe Donald Trumpi, nëse vjen të kandidoj për partijën demokratike këto 6 muajt e fundit, me gjithë paratë e ti, të kompanisë Trump, nuk e ngret dot të PD-n në nivellet e konkurimit të marrjes së pushtetit, për faktin sepse gjithmonë pushteti ka një kronologji, ka një rrjedh, ka një statistik, e cilat janë kokforte. Një parti e cila vjen në rënje, nuk mund të ngrihet për 6 muaj. Që do të thotë, prognoza e zgjedhjeve varet gjithmonë nga statistikat ndër vite. Nga viti 2092, ka qenë 1.200.000 vota, shkoi në 800.000 vota. Nga 800.000 vota në 2013 është gjithmonë në rënje. Pra Partia Demokratike është katandisur në 350.000 vota. Dhe duke pasur parasysh që problematikat e saj me ndërkombëtar, me leadershipin, me fraksionet, me përçarjen, me të gjithë faktorët e tjerë, pastaj qoftë dhe të kontrollit dhe fuqisë që ka pushteti, paraja, media në krahun qeveritar, e bëjnë të gjithë analizën të pamundur, jo vetëm Berisha, po ju thash edhe Donald Trump, qoftë se vjen kryet PD-s, me 6 muaj që kanë ngelur deri në zgjedhjet e ardhmë, 6-7-8 muaj, është e pamundur që PD-ja të vijë në pushtet. Një parti e cila ka humbur 55 bashki, nga 61, për para një viti, nuk mund të rikthehet në pushtet. Sepse gjitha këto 55 bashki janë generator për të prodhuar vota kundër PD-s. Sepse janë një administratë e cila në çdo qytet punon kundër saj. Dhe ç'është më e rëndësishme, një parti e cila humbet bastionet, një parti e cila ka humbur atje ku ka fituar 30 vjet, Tropoj, Shkodrën, Shkodër, Lezhë, Laçë, Fushkruj, apo në këtë, në Bathore, dhe në Kamës, ka humbur Kamzën, Vatrën, e cila i organizon të gjitha mitingjet. Atje ku humbet bastionet, kjo është dita më e zezë e një partije politike. Dhe këtu nuk përfshihet vetëm problematika e Berishës. Që t'jemi sinqertë, unë jam nga ata që mendoj Berisha mund të marrë më shumë vota se një kandidat tjetër. Berisha nuk pranohet nga ndërkombëtarët, po nga elektorati tyre pranohet më shumë. Pra, unë nuk jam nga ata që mendoj që një kandidat tjetër, jo nga diaspora, po ta sjelli nga Hana ose nga Marsi, nga Zbardhi, nuk do marrë më shumë vota se Sali Berisha. Sali Berisha është njeriu që merr më shumë vota në emër të Partisë Demokratike dhe me gjithë kritikat që ne kemi, duhet të japin atë që i takon politikisht. Por Partia Demokratike në situatën që është, në prillin e 2025-ës, nuk mund tjetë një parti fituse. Edhe vetë ajo e pranon kur thotë bashkohemi. Me këtë bashkohesh? Ska më. Partia Socialista po futet në vete. Partia Socialista po garon në vete. Në qëpëse po doja ndjeta që fort me pëse duhet bashkohet, letë garoj me pësën të dyja parti. Tanë që në kryesore, si qka ardhë në politike vetme, letë garoj e vetme. Fakti që thotë bashkohet, kërkon thërime sepse e ndjen që është shumë e dobut. Po, për shumë, rikthimi koalicioneve, është një mundësi për opozitën? Jo, sepse PD-ja i ka shkrirë partijës opozitare. Si i ka shkrirë? Me formën e saj të joshjes së fustjet në listat të kryetarëve, kryetarët e partive opozitare kanë rënë në parazitizmin politik dhe partitë e tyre janë inexistente, janë një parti, një njeri. Dhe duke i futur 4 mandate, do me thënë duke i futur 16 vjetë në listë, të gjithë ta kryetarë nuk janë më interesuar për partijë. Në 16 vite këta s'kanë bërë do të 16 aktivitete. Këta nuk mbushin do të një kinema. Dhe politika është matematik në rëti. Nëse shumëzosh me një, mbetesh në Shqipra që je. Pra, Berisha shumëzohet me Dion, ngele ta që sashtë, se me një shumëzohet. Shumëzohet me Dulen, shumëzohet me një. Shumëzohet me Agrondukën, apo tjetë dhe tani gjithë kjo situatë është s'ka mas një vretje. Këta janë njerëz pozitiv në tërësinë e tyre, por çështja është ky mekanizëm elektoral nuk të prodhon. Por aq më tepër që Berisha bën gabimin fatal. Shumëzohet me Ilir Metën, bashkohet me
Ilir Metën. Po, në zgjedhjet e fundit kishte 100.000 vota për shkakun. Bashkimi me Ilir Metën, ja, Ilir Meta në radhë parë për herë të parë në histori nuk hyri në zgjedhje lokale. Nuk nxori kandidati Ilir Meta. Sepse e dinte shumë mirë që nuk fitonte asnjë bashki. Ilir Meta provoi ato vota për shkak koalicionit me Berishën. Ilir Meta ka një parti që nga 19-20 deputet, sot është me 3. Dhe u katandis nga 23 duke qenë president i Republikës. Sot që është pa punë Ilir Meta dhe me 7 çështje penale, edhe ata 3 nuk ekzistojnë nëse hynin vetë në zgjedhje. Dhe Berisha, nëse erdhin 2005, kush është diferenca e opozitës sotme me opozitën kur erdhi në pushtet? Në 2005, Berisha erdhi me këmishat e bardhë, me sloganin me duart pastra, dhe ngriti një ekip me emrat të specialistësh, të cilët sollën një risi përballë një qeverie të korruptuar si që ishte Fatosnano, me sloganin Nano Ik dhe me duart pastra, me një ekip i cili do vinte në pushtet me një imazh tjetër. Tani nga duart e pastra 2005 është katandiste Ilir Meta. Imaginoni diferencën, pra, si mundet të shpresosh që një koalicion i ri me Ilir Metën, me njëmi probleme, i cili zdi ku ka kokën e ti, do të sjellë në pushtet këtë opozitë. Prandaj, betëm përsëri në metaforën që aq sa ka shanse Berisha për të bërë kryeministër, aq ka dhe Esa Jet Hysaj të bëjë gol në finale në Europianit me Shqipëri-Angli. Kam një pyetje edhe si jurist, Spaju. Kuvendi nuk i hoqi mandatin zotit Berisha edhe pse ka munguar për 6 muaj. Kjo është një çështje e mirëfillt e diskutueshme nga Kushtetuta e Shqipërisë. Dhe unë kam shpresuar që parlamenti, qoftë në rastin e Ametajt, qoftë në rastin e Berishës, mos ishte i njanshëm, njërit për t'ja hequr, tjetrit mos, për t'mos ja hequr mandatin. Unë mendoj që në të dy rastet, parlamenti i Shqipërisë, kuvendi, nuk duhet të nxitoj, nuk duhet të në mënyrë të njanshme të hiqte Arben Ametajn, apo të hiqte, të mos hiqte Salim Berishën, sepse mbajti dy standarte të ndryshme, por t'i drejtoj gjykatës kushtetuese për të çelur një praktikë se si interpretohet rasti kur një person është në mas arresti apo arrest me burg. Konsiderohet mos pjesëmarrje pa arsye në kuvend apo jo. Gjykata kushtetuese duhet të interpretonte dhe të orientonte parlamentin për mënyrën se si duhet zgjidhej mandati i Berishës dhe Arben Ametaj. Sepse ka një vakum kushtetues në mënyrën, pra nuk ka një interpretim qëterus, po të zgjeruar në këtë rast. Dhe për këtë arsye duhet që gjykata kushtetuese të shprehej për këtë gjë. Ajo të cilën unë jam befasuar është që si ka mundësi Lindita Nikola merr atributet e kuvendit dhe del thot nuk do ja heqim Berishën. Kush është Lindita? Lindita është një speaker. Zonja Nikola nuk ka asnjë autoritet që të vendosë i hiqet apo si hiqet Berishës mandati. Por duket qartë që ka marrë një direktivë politike nga Edi Rama që të përgëdheli Berishën dhe të zbusin marrëdhëniet me rithemelimin në kuadrin e dhënjes vulës, në kuadrin e një marrëveshje me rithemelimin, në kuadrin e amnistisë për bashkët që të bën, në kuadrin e ngritjes një komisioni parlamentar kundër spakut e tjerë e tjerë, të cilat duan që të kenë një marrëveshje të përbashkët të rithemelim dhe Partitë Demokratike. Dhe në këtë kuadër unë dua të jemi pa anshëm, Berishës ndoshta nuk i takonte që të hiqe mandatin, të mbante mandatin, por nuk i takonte as Linditës që të vendosi për këtë gjë, i takonte gjykatës kushtetuese të interpretojë nëse kemi një rast të mos paraqitjes, pra që duhet hequr mandati apo jo. Kjo është një gjë që mund zgjidhet se mund të ketë problematika me këtë të shposhoi, mund ndodhi gjysa parlamentit shkojnë në masa sigurimi nga spaku dhe mund të kemi histori të tjera dhe këtë nuk e vendos Lindita. Këtë e vendos gjykata kushtetuese.